Policia e shtetit do të jetë në shërbim të qytetarëve për të garantuar mbarvajtjen e procesit të votimit, njëkohësisht për të garantuar lirinë dhe të drejtat e qytetarëve. Kjo është deklarata e zëvendës drejtorit të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku, një ditë para zgjedhjeve lokale të 8 majit. Sipas numrit 2 të policisë së shtetit, janë marrë të gjitha masat për të ruajtur qendrat e votimit dhe qendrat e numërimit të votave në të gjithë vendin. Policia e shtetit është vendosur dhe ka marrë të gjitha masat për të përmbushur detyrat dhe përgjegjësitë e saj institucionale për mbarvajtjen e procesit zgjedhor për organet e qeverisjes vendore 8 maj 2011. Sipas zëvendës drejtorit Rumbullaku, në qendrat e numërimit të votave nuk do të lejohet asnjë person i paautorizuar. Objekti zgjedhor që në vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhor është përcaktuar si vendi i numërimit të votave, konsiderohet si objekt i rëndësisë veçantë. Dhe me këtë rast ju bëjmë thirrje të gjithë personat të paautorizuar të shmangin përpjekjet për të hyrë në ambientet e vendit numërimit të votave, pasi nuk do të lejohen të hyjnë pavarësisht nga statusi që ato kanë. Gjatë deklaratës numri 2 i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku vuri theksin e incidentet e ndodhura gjatë fushatës elektorale, ku deri tani policia ka arrestuar 11 persona dhe 28 të tjerë po hetojnë në gjendje të lirë.